Përshëndetje, miq të dashur. S'pari e kom një lutje, kush ka mundësi me ma bo subscribe në YouTube, Dani, Dan_Gelli, ja di për faleminderit. Shkojna me videon e radhës. Çfarë thot Astriti në Debat Plus, i lutem? Ka parti në Kosovë që mundet mi qyt 57 deputet mirë. Nuk mundet, o vëlla, vend i vogël jem. Mos të rrajmë njëri tjetrin. Nuk mundet as Lëvizja Vetëvendosje. Po thoni që Albin Kurti vjetroi pjesën tjetër politikës shqiptare. E ka vjetruar politikës shqiptare këtu dhe brenda, do na vjetroj, do na vjetroj edhe neve, po nuk e ndoqëm, ja po ta them unë. Pa tjetër. Ka parti në Kosovë që mundet mi qyt. E ndëgjojt, miq. Zemrat knaqet, zemrat bëhet mal, kur t'i ndëgjojnë gazetarët, analistat, kur flasin për një kryeministër që bota po fol për të mirë. Kështu po, ama me ofendime, me share, me këto, nuk shkojnë kërkun. As gazetarët, as analistat, as opozita. Miq të dashur, e pafshi natën e mirë, e mirë u takofshim në video tjera.